Ljubi në të gashi, Ljubi, është një ndër moderatorët më të dashur të publikut shqiptar. Ljubi tashmë ka kryuar familjen e ti bashkë me bashkëshorten Qendrezën dhe vajzën e tyre. Ata përbëjnë ndër familjet më të komentuara të showbizit shqiptar. Qifti përfliten shumë në çdo postim që hedhin në rrjetet sociale. Por sa fundmi ajo që mori vëmendje është Qendreza. Ajo, ka pësuar një foto, ku po duket shumë bukur gati për të filluar stinën e vjeshtës, plot me stelë.